është pjesa e preferuar e imja të pak. Edhe imja gjithashtu, sepse sa herë bëhet fjalë për botën okulte, ne jemi gjithë sy e vesh për ditur më shumë dhe jemi shumë kurioz, sepse kjo vjen me qenie njerëzore, për ditur se nëse ka të tjerë mes nesh, nëse ka dimensione paralele, nëse mund të teletransportohemi, dhe me sa thot ajo studiuesja e shkencave okulte, po është e mundur dhe ka portale, thot edhe në Shqipëri, që të çojnë në dimensione të tjera. Përmendim këtu një portal të Sheshi Wilson që e menaxhon Tiri. Një portal të Sheshi Skënderbej, të Sheshi Nën Tereza, gjithashtu në Malin Tomorit kam dëgjuar, edhe të Kisha e Laçit, por për më shumë kemi Pranvera Xhafën, cila është studiuese e shkencave okulte. Kënaqësi që të kemi në studio, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Pranvera. Sa po bëm të bisedën paraprake me ty, për të kuptuar pak më shumë nga ato pyetjet kurioze që ne kishim, filluam edhe po shikojmë hije këtu. Kaluat në dimension tjetër. Si është ky muhabeti i portaleve mistike që ndodhen në Shqipëri? Tani nuk janë gjithmonë fizike, të paktën në Shqipëri nuk janë gjithmonë të dukshme, por ka vende që janë të dukshme. Për shumë, në disa foto unë shpesh i kam publikuar, për shumë ajo që kam atë që të dërgova nga Amerika. Është kjo? Në Boston ishte? Kjo është në Detroit, në Michigan. Edhe ka dhe disa të tjera në vendet të ndryshme. Pra, ne fizikisht kemi prishur, sepse ne e kemi rindërtuar disa herë Shqipërinë edhe nuk është më siç ka qenë, por ka qenë një vend shumë, ja, fizikisht ka qenë kështu. Këtu edhe në civilizimet të mëparshme, për shembull, nuk ishte nevoja, sepse njerëzit kërkojnë për makina kur gërmojnë, kërkojnë që të gjejnë një gjurmë civilizimi si ky joni, edhe nuk ka makina, për ka kështu, që domethënë ti mund të bësh teleporting ku të duash ti dhe pa që nevoja të përdorësh makina. Si janë krijuar këto lloj portalesh, energjish, fakti që qëndrojnë akoma, si a ka ndërgjegjëri? Me thënë të drejtën, tani ne jemi në një stad shumë të pazhvilluar në këtë aspekt. Dhe kjo është pikërisht që nëse ne do arrijmë të kthehemi në para kësaj që quhej normal, pra në paranormalitet. Pra gjithçka që ishte përpara kësaj ishte paranormale. Pra që të gjithë njerëzit ishin, ose nëse kanë qenë njerëz, të gjithë njerëzit quheshin ose ishin paranormal. Dhe aftësit i kishte secili, dhe ne këtu mbase jemi dhe për të rizgjuar në një farë mënyre secili i ka apo i trashëgon ende këto aftësi. Por është shumë e vështirë për këtë nivel që jemi dhe për këtë mënyrë jetese që ne kemi, që të rizjohen dhe të rikemi edhe një herë ato aftësi apo të mënyrën e të bërit, sepse portalet nuk janë vetëm fizike, ne mund të edhe t'i krijojmë, domethënë. Domethënë njerëz të caktuar i ndjejnë dhe ku ndodhen portalet, për shembull, ku ndodhen ose ku kanë qenë. Më para vitit 2012, portalet kanë qenë shumë më të dukshme për disa njerëz, unë ose disa të tjerë. Para vitit 2012? Po, kur ecje e dalloje se ku ishte një portal energjetik dhe... Ke dalluar ti të tilla në Shqipëri? Po, sigurisht. Unë kam shëtitur të gjitha vendet dhe kjo është dhe një arsye që unë krijova grupin hiking dhe doja që të gjitha e ndjenin apo se ndjenin atë energjike. Mirë, po, pas 2012-ës, nuk dua të përmend këtu, por është një agjenci që merret me disa gjëra, të cilat i konfiskon në një farë mënyrë dhe nuk i lejon më që njerëzit të depërtojnë energjetikisht në këto portale, ku arrihet në nivele më të larta energjie, po gjithashtu edhe diturie, apo shumë nivele për të kuptuar për te i kësaj botës që ne jemi. Dhe në një farë mënyrë janë izoluar me fushat të ndryshme elektromagnetike, nuk është më njëjta për shembull. Dhe ato portale kanë një fushë tjetër elektromagnetike, kanë një formë tjetër transformimi dhe energjie ku shkon e ndjen. Për shembull, Llogaraja është një nga vendet ku ende ka gjurmë portale shumë të fuqishme. Ka për shembull disa male, por sigurisht kur këto shkilen shpesh, gjurmët edhe gjërat sfumohen, pra zbehen pak. Sepse varet dhe ku shkon aty. Atëherë, pyetja ime është kjo, këto portale shërbejnë për të kaluar në një dimension tjetër, dimension paralel, pra, apo për të shkuar, po them kot nga Tirana në New York? Po, atëherë, këto që bëjnë teleporting, njerëzit që bëjnë teleporting janë komplet njerëz të shkëputur nga materia dhe mund ta bëjnë kudo që të ndodhen. Mjafton që të jenë jashtë një fushe morfike si kjo e jonja. Jo, janë njerëz fizikisht që e bëjnë. Dhe të kaluarat një dimension... Nuk jetojnë në realitetin që jetojnë... Jo, jetojnë, mund të shikosh, janë komplet normal. Por, atë që... Ja, ka kërën energjinë e tyre, pra fakti që kanë fuqin
të bëjnë teleporting, pra, unë se bëjt do. Atere, që ti të... Asë ka disa... Do me thënë, basë mund të bëj, po s'ja kam ide. Po, do një loj... Njëherë do një loj aftësie të lindur për disa gjëra mistike. Pastaj ka disa kushte të cilat thash në stilin e jetës tonë është pothuajse pa mundur, por ajo që duhet bësh është të mos kesh shumë kontakt me materien. Pra, përgjithsisht njerëzit që nuk është se kanë prekur paran. Nuk du t'jesh, si themi, egoist, apo njeri që je i lidhur në botë materiale, pra du t'jesh shumë i lirë në të gjitha aspektet. Dhe pastaj të kuptuarit të asaj ku ti ndodhesh, të njerëzve përreth, dhe të munduarit si mund të manipulohesh energjin që ndodhet përreth teje, për të transformuar në diçka tjetër që ti mund të shërbej. Dhe tani, portalet, disa nga portalet për shumë kanë rojtarët e vetë. Dhe gjithë lufta bëhet, do më thënë se kush do vendosë rojtarët e vetë, do më thënë të mirë, apo të këshit, kjo nuk ka ndonjë limit, sepse njerëzit dhe mendojnë kështu, janë të këshit këtu të të mirë. Nuk është vetëm kështu, por është një influencim universal, do më thënë, nuk është se i takon vetëm botës tonë. Pra, aty ku ndodhet, po them një racet saktuar nga një galaktik, po e themi galaktik kështu tani, përderisa i përket diçka e jashtë saj që ne njohim, atëherë edhe i portal mund të jetë mbyllur për ata që kanë atë lloj lineazh, atë lloj bloodline që nuk linjgjaku që nuk i përket atij lloj portali. Pra nuk mund të hyj, ti mund ta shikosh, mund të jesh aty, por nuk e dallon dot. Sepse nuk i përket asaj lloj fryme energjie. Ata që i përkasin, ata që i përkasin njëjtës energji, çfarë shohin për te atij portali? Çfarë gjejnë atje? Si fillim do ta ndjejnë, sepse perceptimi nuk është vetëm fizik, duhet që ta ndjesh frymën, energjinë e asaj gjëje, dhe pastaj kalimi në një dimension tjetër nuk është gjithmonë fizik, mund të jetë kalimi në një nivel dije si fillim. Më thënë ti percepton dhe shikon gjëra që nuk është se janë aq të dukshme për njerëzit e tjerë ose të perceptueshme. Por kjo nuk është se do me thënë që ti do t'i thush se t'ja shpjegosh se është kështu dhe unë pash ashtu, se pastaj kalon në skizofreni. Por... Pranvera, ti ke arritur të kalosh këto portale? Qa pyetëm ka. Më thënë, duke marrë parasysh faktin që ti ke arritur t'i dallosh, të shikosh, po për ti përjetuar dhe për... Të them vërtet është shumë kohë përpara, tani është pak më vështirë. E ke bërë? Po, ka qenë shumë e lehtë, tash para 2011-s ka qenë shumë e lehtë. Dhe ku ke shkuar, nëse mund të pyesë kështu, pra çfarë lloj transportimi ka qenë? Atëre, të gjitha ato gjëra që mund të shikosh janë në formë simbolike që janë edhe këtu në botën tonë. Pra, siç është ky simbol, siç janë shumë simbole që ne njohim si gjëra normale të botës tonë, kryesisht janë simbolika dhe struktura arkitekturore dhe jo vetëm, janë simbolika në flamuj, në kudo që ne shikojmë. Janë të qëllimshme ashtu apo e lidhin dhe me këtë, po thjesht nuk e tregojnë? Jo, ato janë aty dhe ne duhet thjesht t'i arrijmë, nuk është se dikush i ka fshehur, domethënë gjithçka është kështu. Thjesht ti duhet arrish në atë nivelin e all si i naj. Domethënë ti tu t'jesh te ai syri te ky syri. Po pse thuaj që në 2012 deri në 2012 ka qenë lehtë, tani nuk. Por sepse kalon njerëzimi në një stad tjetër, në një nivel për shembull më të ulët, domethënë poson progres, regres në mënyrë që ti të avancosh, ti të arrish te ai nivel. Pas kanë pas të drejta ata që thonë në 2012. Po, që mbarojnë, po. Domethënë mbarojnë një lloj cikli dhe fillon një cikël pothuajse si nga zero që ti si qenie duhet ta ristartosh veten dhe të fillosh domethënë të eksplorosh veten në mënyrë që të arrish edhe një herë në atë nivelin maksimal që perceptohet si paranormal. Mendojt që do arrihet prapë? Pra, okay, nga 2012 që është cilësuar si fundi botës, tani që jemi në çfarë faze jemi? Po, besoj se pas 2020-s, tani ju siç e shikoni, domethënë që shpërtej rrjetet e gjërat, domethënë që kalojnë pak në këto dimensionet okulte dhe të gjithë pothuajse do kemi një farë informacioni, por kjo është për të ripar, si kur është për të bërë replay dhe një herë asaj çfarë jetuam, pra rendit që jetuam. Dhe ne shikojmë sekuenca që thonë, "Ua, çfarë paska që kjo që ka të mëshme dhe kjo, të gjitha zbulimet, të gjitha gjërat që shikojmë, janë një lloj replay i gjithë asaj që ne kemi jetuar për ti po thuaj që ne me anë të teletransportimit mund të rijetojmë dhe herë jetën që kemi bërë më përpara? Jo, kjo ishte për epokën që po flas, ndërsa si person, domethënë jo të gjithë njerëzit mund të arrijnë, por që disa e kanë ndjer veten dhe fillojnë ta ndjejnë ndryshe që pas Covidit. A ka individ që nëpërmjet këtyre portaleve mund të kthehen pas në kohë?
Sigurisht, dhe jo vetëm pas portali, në momenti që ti gjendësh në një portal, varet se në çfarë fushë dhe në çfarë dimensioni të dërgon. Nuk do me thënë që do të dërgoj vetëm në këtë dimensionin e tanishëm që ti do shikosh paharësit e tu e të gjitha këto. Varet se, sepse ka dhe projekcione, ka projekcione astrale që ti mund t'i bosh edhe pa që në nevoja e një portali, janë ëndrat po ashtu, por sigurisht të gjitha këto tani më janë paksa të kufizuara, sepse të gjitha pothuajse kontrollohen. Po ashtu edhe shpirtrat të cilët lindin, nuk ikin më si dikur në botën e purifikimit dhe të kthehen të pastër, por janë disi të kontaminuar dhe të errët, sepse nuk janë purifikuar dhe vinë për shembull nga një nivel që është gjysmë mesatar për të purifikuar. Dhe kur vinë, për shembull, ne shikojmë nganjëherë disa fëmijë ose disa të rritur që shikojmë paksa si të djallëzuar dhe themi, si ka mundësi në këtë moshë që është kaq keq. Ndodh që nuk purifikohen gjithë shpirtrat dhe vinë, kontaminohen, sepse kalojnë nga një trup pa ikur ende, kalojnë në një trup tjetër. Po pse nuk ikin në pjesën e purifikimit? Por në base është vendosur që të shikojmë çfarë mund të bëhet nëse rrim të gjithë këtu pa ikur komplet në nivele më të larta shpirtërore për të purifikuar. Testojmë veten. Unë kam dëgjuar faktikisht që ka plot raste, besoj të gjithë kemi dëgjuar për individ që kanë pasur këtë eksperiencën out of the body, pra që kanë Po, kjo ishte ajo që po thoj. Po, kjo është një lloj projekcioni astral që mund të bëhet. Sa e rrezikshme? Varet nga niveli i subkonsciencës, do me thënë se sa para se ti të jesh i ndërgjegjshëm në këtë, duhet të kesh një nivel subkonsciencë që memorizon çdo gjë, kur ti nuk e ke mendjen fizikisht, do me thënë, si them, e ke po se e ke, po. Më të kur ti shkon pas në kohë që në qeliz, gati. Dhe ka disa forma për ta bërë këtë, do me thënë që ti ta forcosh të subkonsciencën edhe pa bërë këto, para se të bësh të projekcionet astrale, para se të bësh lucid dreams, sepse ka shumë njerëz që shikojnë dhe ëndrat, lucid dreams. Dhe kjo, po, ka ca kushte shumë të forta për t'u arritur, sepse do një regjim strikt të shumë gjërave. Sigurisht edhe projekcionet astrale që tashmë po njihen paksa nga njerëzit, dhe kjo më pëlqen që ndryshojnë gjëra dhe nuk janë më aq të, po themi, të përpambetur që ta kufizojnë veten. Por kjo ka vështirësitë e veta, sepse në një experience out of body ti mund edhe mos të kthehesh normal. Gjëra që duhet të bësh kur bën një projekcion astral është që të memorizosh mirë ku ndodhesh, çfarë të lidh ty me këtë botë dhe çfarë është më shtrenjtë qëllimi yt në këtë botë. Pa e gjetur këtë, nëse do të bësh një experience out of body, ka shumë mundësi që mos të kthesh më në gjendjen më pashme. Dhe pastaj kemi këto luftrat e niveleve shpirtërore të cilat përfundojnë në çmendi, në gjëra, më thënë që duhen shërim. Pra jo të gjithë njerëzit që janë në çmendin kanë pasur probleme mentale, shumica kanë psiko-emocionale, mentale, dhe mund të mos shërohen. Pra që kanë bërë këto gjëra, thotin? Jo se kanë tentuar t'i bëjnë, por do me thënë kur bota materiale me atë shpirtërore kanë një përplasje shumë të madhe, dhe nuk koordinohesh do të nuk balancohesh, kalon shpirtin një gjendje abstrakte dhe nuk është as këtej as andej, dhe pastaj fillon ato dhe shikon që përsërisin fjalët. Kjo është gjë që mësohet apo mund është dhënti? Edhe mësohet, por kryesisht është e brendshme. Do të thënë duhet që të jetë një njerëz shumë kërkues i cili i përket tash asaj linje të cilët e çojnë përpara. Është pak e vështirë. Tani na shpjego pak këto. Tjetër, lucid dreaming, është e rrezikshme sa astral projection? Jo, shumë e thjeshtë. Mjafton që të bësh një regjim strikt të gjumit, të ushqimeve dhe të njerëzve të cilët të rrethojnë të ambienteve. Po thoja për këto tani, këto portalet që ndodhen, ke thënë tek Sheshi Skënderbej, Sheshi Wilson, Mali Tomorit. Tani ku janë fix to pika? Për shembull tu te Sheshi Skënderbej, ku? Më thënë, a është diçka që ne mbase e ndjejmë? Do i shohim gjitha më. A e ndjejmë ne njerëzit që nuk i mendojmë këto ku kalojmë një ndjesi? Siç u thash më parë, domethënë disa njerëz nuk mund ta shikojnë, mund të jenë aty, por nuk e ndjejnë, siç kalojnë të gjithë njerëzit aty. Ti e ke ndjer vetë që ke listuar këto pika? Jo vetëm unë. Tani unë nuk dua të them shumë gjëra për veten, por para shumë vitesh, kur unë kam qenë shumë e vogël, unë kam pas marrë pjesë në ekspeditat që shëtisja shumë njerëz që vinin atëherë për të eksploruar Shqipërinë. Sigurisht kanë qenë të huaj, sepse atëherë më duket se kemi folur pak bashkë. Dhe sigurisht bën ekspedita për energjitë për vendet që
normalisht unë isha shumë e vogël që kuptoja që ata kishin ardhur për një punë shumë të madhe se sa. Kishin ardhur për të zbuluar pikat energjetike të Shqipërisë. Jo vetëm atë, dhe shumë gjëra të tjera, por sigurisht ata e dinin se çfarë po bëjnë dhe ku po shkojnë. Këto pika më pas janë, do themi, janë të mbrojtura, nuk dua të them si dhe çfarë, dhe si janë gati të konfiskuara, edhe të monitoruara, si energjetikisht, si fizikisht. Por ata që janë më të rëndësishme, pikat më të rëndësishme. Edhe pse janë bërë ndërtime të ndryshme këtu për shembull në Kjo tani atëre ka portale të ndryshme, portalet energjetike të cilat të thithin dhe të mbajnë në një vend, magnetizohesh dhe këtu është qendër magnetizimi më shumë se sa të dalit jashtë. Pra, ne si njerëz në momentin që sintonizohemi në diçka, qoftë edhe kjo muzika, për shembull, marrim një moment për shembull diskotekën, dasmat, ne sintonizohemi në diçka, krijojmë një magnetizëm, një vargull energjetike, e cila mund të kthehet në një lloj portali. Pra, manifestojmë një lloj energjie të mirë ose çfarë do tërheqim në atë moment. Dhe nëse ka përplasje, për shembull që një grup i caktuar, për një individ i caktuar ka përplasje me atë lloj rrymë energjie që ti transmeton ose manifeston, atëherë ndodhin këto sherret, për shembull si të përfundojnë dasmat ndonjëherë në grusht edhe në debate dhe në përplasje. Ashtu edhe në për diskoteka apo në për vende të caktuar dhe sigurisht ndikon alkooli pra, sepse alkooli për shembull i ul frekuencat, dhe një tjetër është në një frekuencë më të lartë dhe krijon përplasje. Tani magnetizimi që ndodh këtu, domethënë krijon formën e një portali, pra nuk është sa i ndodhe gjithmonë aty dhe i tërheq njerëzit, por është magnetizmi. Sigurisht kanë të bëjnë dhe elementet, pra gurët ose gjërat që ose uji në toksor, ajri, shumë gjëra dhe pozicioni gjeografik. Ka kushtet e duhura për të krijuar një sigurisht. Por është e pashmangshme që mos krijohet një qendër magnetizmi, si aty si në pika të caktuara ku ka një fluks lëvizjesh. Te sheshi Wilson për shembull bëhet fjalë për pjesën e rrethit? Sigurisht, ka disa, domethënë rreth rrotullime të caktuara që ka, po ka dhe portale energjetike me energji të errët, të cila nuk lëviz siç duhet dhe bëhet, domethënë kush kalon aty pastaj bëhet pak si më i tensionuar. Dhe ndjen për shembull në trafik e ndjen vetë kështu, po ti shikoj të vërtasi. Indikon energjia pa e kuptuar, domethënë. Po, nuk e din, domethënë sepse është energji stok. Për shembull, është një aty të sheshi, jo të sheshi, te rreth rrotullimit të kombinatit, po, që janë ato flatrat e kuqe kështu. Domethënë, edhe metali, që është metal, sepse thashë gjithë elementet kanë një lloj ndikimi në fushën aurike dhe morfike tonën, ose dhe të ambientit, e cila ndryshon gjendjen. Dhe tani këto flatrat, domethënë janë besoj prej metali, nuk besoj se janë prej kallçuku, kështu që krijojnë një bllokim pak a shumë të një lloj energjie. Dhe kush ngelet është si stok, edhe do kur kalon. Vjen ndonjë gjë e keqe në Shqipërisë nga këto portale? Nuk është thjesht vetëm në Shqipëri, është gjithë bota kështu. E kuptoj, po në Shqipëri, në kontekstin tonë, ka diçka të keqe apo të mirë që ekzistojnë këto portale? Si të themi, është një gjendje e lëvizshme dhe e ndryshueshme, nuk është gjithmonë njësoj. E keqja është që kur është energji stok dhe kur është energji e errët e bllokuar, ai që do kalojë aty, domethënë do i ndryshoj vibracioni, po, do jetë më në të njëjtën formë. Ne gjithë e kemi projektuar, besoj, se disa individ kanë projektuar që në disa vende të caktuara, qofshin këto nëpër Kodra, nëpër Fuça, nëpër ku diun. Keni ndjerë në ka disa vende që kanë një ndjesi të mirë. Po pra, sepse ato janë ato, po. Ose edhe kisha konkretisht. Nuk ka rëndësi. Pikërisht këto që po thonim, domethënë ka energji stok që është magnetizëm që të thith brenda, që bëhet si vorbull që të ndalon vibrimet e gjitha, dhe ka nga këto që të bëjnë energji fluid, domethënë që ti lëviz dhe ti purifikohesh dhe pastrohesh në këto vendet që janë. Tani kjo për shembull nuk është më siç ka qenë. Për shembull ka qenë portal ose kështu, por nga shkelja dhe nga bëri e gjërave me frekuenca të ulta, si ato kurbanet për shembull, që ton shkon aty dhe është një baterdi e madhe, domethënë shikon lëkura, shikon gjak, domethënë vjen erë vdekje. Nuk ka më të njëjtën frekuencë energjie, nuk mund të pretendosh, domethënë që ka qenë portal dhe do jetë gjithmonë ashtu. Pra, varet se kush e mbizotron dhe çfarë energjie e mbizotron një vend, që të mbetet i pastër. Pra dhe mund të shkatërrohet nga vetën, dhe mund të shkatërojmë me gjërat që bëjmë. Sigurisht. Kjo do thotë që edhe në kishën e Laçit, çfarë do pozicionojmë aty. Kjo do thotë që edhe në kishën e Laçit ka rënë energjia? Ka rënë pak, por jashtë atij gardit ka energji më të mirë. Unë zakonisht kur shkoj dal jashtë gardit nuk më lën. Okej. Se të kisha Laçit për shumë në shpeshherë kemi dëgjuar që njerëzit kanë gjetur shërim jo vetëm në aspekt emocional, por edhe fizik. Kjo është në tomor. Do dhe edhe prej
prej mendimeve pozitive që dërgon. Pra, nëse njerëzit sintonizohen në një mendim pozitiv, si për shembull unë të transmetoj ty dhe tjetër, të gjithë ne transmetojmë njëri tjetrin një mendim pozitiv që unë dua që ti të jesh mirë, apo diçka. Dhe nuk është veç vendi, mund të bësh një rreth, mund të bësh një rreth energjetik ku njerëzit vijnë rreth njëri tjetrit dhe i duan të mirë njëri tjetrit. Atëherë krijohet një sintoni shumë e mirë dhe një harmoni e cila të sjell ty vibrime të larta dhe gjëra të mira që mund të ndodhin. Pra e krijon vetë një portal, si themi, shikon. Tani, po ti shikosh, domethënë kur këto bllokohen, sa më shumë njerëz për shembull po e zem, po marrin pa i rëm qaf njerëzve, kalojnë njerëz negativ për shembull. Atëherë do transformohet gjendja. Po, do transformohet gjendja. Dhe janë për shembull, pastaj kur del pak metra më andej, kërkon dhe përplaset me të kundërtën e vet, do bën një aksident, bën një gjë. Si e ka energjinë në Shqipëri? Është shumë e mirë. Me të drejtën në krahasim me shumë vende të tjera, është shumë e mirë ende, pavarësisht se Tirana është shumë e mbi ngarkuar. Edhe prej stresit dhe frekuencave që ne i kemi pak të ndryshme dhe është pak e vështirë që me këtë fluks jete që të mbizotrojë energjia e mirë, por është shumë e mirë. Dhe të gjithë ata që vinë nga një nivel, nga një dimension më i ulët e ndjejnë dhe nuk duat të ikin më, sepse është shumë magnetike. Prandaj po vinë shumë të huaj në Tiranë. Nuk ka ndonjë që të ketë ardhur dhe të thotë nuk vi më. Asnjë. Të gjithë thonë që wow, dua të kthehem prapë. Ose e ndjenë të interesit, energjisë, për shkak të... Po, e ndjenë. Pavarësisht se kur jeton, pastaj normal që do të vibrosh në frekuenca ndryshme dhe do të ndjesh siklet, dua të ikë dhe është mirë që njëherë në sa, njëherë në javë, njëherë në muaj robi të ikë të ndryshoj televizi, energji. Një tjeri për shumë që kalon për ditë të Sheshi Wilson. E ke ndjerë këtë çështjen e ndryshimit të energjisë? Tani që po e mendoj, ka diçka shumë interesante. Unë gjithmonë kam dashur të Sheshi Wilson. Nuk e di kam thënë ja krizë, por që u kam marrë në Tiranë, unë kam thënë këtu dua të jetoj. Edhe kam jetuar me qera derisa bleva shtëpinë time, ç'është. Bravo, sepse ti ndjeja të vërtetë energjetike, lëvizje. Po ka gjithmonë kam dashur. Sepse aty është në lëvizje, domethënë çdo gjë që çdo element apo çdo qoftë njerëz apo ujë apo një fenomen apo një element natyror që ndodhet afër dhe është në lëvizje, nuk na mban neve stok, na bën që ne të lëvizim dhe të transformojmë edhe veten, po edhe të tjerët. Problemi ndodh te ata njerëz që kur rrinë në një vend fillojnë edhe krijojnë emocione negative, mendime negative dhe ndikojnë fushën aurike edhe të tjerëve. Për shembull, kur po të shkojmë në këto kafet, për shembull, i kemi ngjitën gjithë. Jo, energjia është ngjitse, kjo është patjetër, është gjithë e vërtetë. Domethënë ti do dëgjosh edhe çfarë thotë ai tjetri. Nuk e di domethënë se ku mbet komplet në privatësia dhe se ka më problem, por pra çdo vend që ne na bën të ndihemi mirë thua ti është energjia që na lidh mbase tek tiri për rastit tirit është portali që ti mund disa ndjen, po dhe të ndikon sigurisht është. Por ti duhet të jesh i ndërgjegjshëm që kjo po vjen nga një formë tjetër. Dhe duhet të jesh i ndërgjegjshëm që çfarë vjen dhe nga ty. Çfarë jep ti, domethënë çfarë po merr dhe çfarë po jep. Si t'ja bëjmë ne që të ruajmë një energji sa më të pastë, sa më të mirë? Ndodh që për shembull bashkëveprimi mes njëri tjetrit, ndodh që të na prekin neve, domethënë fushën tonë magnetike aurike, e cila transformohet në bazë të reagimeve tona. Jo gjithmonë vjen një reagim i jashtëm dhe jo çdo lloj reagimi i jashtëm ne duhet t'i japim përgjigje. Nëse ti qëndron neutral aq sa maksimum sa mund të mundesh, mund ta shmangësh, si më thënë, disi kontaminimin. Dhe duhet kuptosh që niveli aty për shkak nuk është në nivelin tënd as energjik, as mental dhe as një gjë. E qartë, si ta pastrojmë, pra si edhe për të pastruar, duhet sigurisht të lëvizësh nga i vendi momentit dhe ka për shembull elemente si të natyrës, si uji, kripa, zjarri, të gjithë elementet në mënyrë që dikur bëheshin rituale shamanike, i bënin dhe gjyshet tona, gjitha këto që ziqunin nyshtje, por nëse hedh si gjithë elementet e duhur brenda, kthehet një transformim alkimik që të cilë mund ta bësh edhe në shtëpi, mund ta bësh edhe duke ikur në mal, se shumica ashtu e zgjidhin, ikin në male dhe çlirohen pa. Po ngarkohen edhe malet, kështu se njëri ik tjetri. Po duhet të shkosh domethënë kryesisht ata që mund të purifikojnë më mirë janë lumejt. Por duhen mbajtur sa më shumë të pastër dhe domethënë sepse është energji fluide dhe është e lëvizshme dhe të ndryshon komplet vibracionin. Lumejt deti mali mësuar sot për botën e dhe shumë gjëra që mos t'i mbajnë. E vërtetë është. Pranvera ti fantastike me gjitha njohuritë që ke dhe shijoj gjithmonë bisedën me ty. Do donim që her pas here të kishim edhe për tema të tjera, sepse bota okulte është aq e thellë. Mjafton t'i gjeni. Është për mua shumë interesante dhe ka qenë gjithmonë. Gjithmonë kam qenë kurioze dhe asnjëherë si kam parë atë shiko, të gjithë ne vim me këtë mision në fakt për të zbuluar për te. Është vërtet. Dhe pavarësisht se duket sikur shumë, por të gjithë brenda e kanë këtë, edhe ata që thonë, edhe ata që përtojnë,
thonë ama le fare. Një sy ja hedhin, gjithsesi, e mendojmë pak me veten. Por shpresojmë të kemi më shpesh në Shqipëri, duke qenë se jeta jote është e ndarë me Shtetet e Bashkuara, po ka energjinë e mirë që të thret gjithmonë në Shqipëri, kjo është e sigurt. Është e pamundur, kam pirë ujin këtu, kështu që diti do të. Faleminderit shumë për atë dëgjojmë sërish. Mirë, ikim reklama dhe rikthehemi pas pak me një super bukuroshe për ta mbyllur siç duhet emisionin e sotëm. Po, ikim.